gjithsyt dhe veshët i kemi nga ty alë, kush do tjetë qifti i parë që do të garoj sonte në The Voice? Atëherë komplimente, po dukeni shumë bukur, uroj që të këndoni shumë bukur, kemi diskutu shumë dhe presë për juve më të mirën. Tashti kjo përballja është pak e vështirë për mua, por unë ve Agnesën dhe përballja e Agnesës do jetë me Ardianin. E Ardianin. Të tjerë të kthehen në pasken, faleminderit, do të takojmë pas pak bashkë. Performanca javës të kaluar ishte shumë mirë, pra edhe kandidati tjetër që ishte me mua, besoj që kemi këndu këngën ashtu si kemi përgatitur. Ka menduar shumë këngë, po ma merr mendja për njërën që ka menduar do vendosim bashkë. Pa ka shumë. Cila mendon ti ndonjë opsion? Është kënga Malet pa dhimbje, e rikomponuar nga grupi Azi Sikur Dielli, e kënduar në originalitet nga Muharrem Qena, një gjerë. Është një këngë që më duke që është kënduar edhe nga gjurmët, sa mbaj mendu, po është një këngë shumë e bukur, më pëlqen kjo ideja e grupit tim që marrin nga këto këngët e bukra, nga këto këngët e bukra shqipe, të cilat janë, si thuash, në atë librin e këngëve që nuk vdesin kohë. A thu ti prap ke me u këthyra, prap me qena të ndyrë. Ashtë pak personale, eh? Opa. Ardiani një zëj plot, rock, një këngëtar që është rrahur, si thush, me skenën, me interpretimet e ti, dhe kënga është një këngë shumë e bukur. Është e përpunuar nga Azi Sikur Dielli në frymën rock alternativ. Çdo këngëtar besoj që duhet të eksperimentoj me gjitha zhandret, po të mos ik nga i stili që mendon që e posedon atë stil. Mendoj që mënyrën se si e trajton, pa çka se është këngë që është kënduar, rikënduar dhe e sjellur në disa verzione, spaku nga grupet në Kosovë, rock grupet kosovare, mendoj që prap Ardiani e jep ngjyrën e tij origjinale. Në duet nuk e kam problem që të bije me secilin anëtar të skuadrës, pasi që të gjithë e kanë atë këngën e tyre, s'ka lidhje edhe në qofë se shkojmë më tutje edhe të shkojmë, s'ka lidhje, ne kemi mësuar shumë gjëra. Ma gjatë këtë fundi. Tamam aty ku duhet, po tjetë ma e bukur, ma e ndjeshme, mos tjetë vetëm si thush si vokalizë. Performanca e së kalume ishte shumë interesant, atmosfera ishte në nivel të lartë, kaluam shumë mirë edhe kënduam gojëa mirë. Do donim që dinim se qarë preferencash në këngë ose në stil mund kështi. Preferenca ima është një këngë shumë e bukur, tepër emocionale. Dehur jam e kënduar nga Nezmia Pagarusha. Një këngë që edhe vetë e këndoj me shumë knaci. Po. Është shumë e bukur. E dehur jam. Agnes futet në kalibrin atyre këngëtarve që këndojnë pothuaj se çdo zhanër muzikor, një këngëtare me 20 të plot, pashtu këngëtare stili, dhe kënga që ka përzgjedhur është një këngë shumë e bukur, por që unë mendoj arma më e forte e Agnesit është interpretimi dhe trajtimi i këngëve në mënyrën e Agnesit. Në një interpretim, artisti duhet të ketë lëvizjen, qëndrimin, kontaktin me kamerën, me publikun,
Atyra, atyra. Kjo fazë është e rëndësishme si çdo fazë tjetër, pasi që duhet një artist ta jep maksimumin në skenë çdo herë, kështu që është goxha e rëndësishme.
Falënderit shumë. Falënderit. Ardiani dhe Agneza kënduan dy super hite të repertorit shqiptar, repertor të cilin do ta hasim shpesh gjatë këtyre netëve të knockout-ut. E marrim e hiqim këtë, se nuk na duhet më, këngët i mbaruan tashmë. Jeni pak më afër meje dhe marrim komendën e trajnerëve, Sidriti është duke shkruar në defter. Çfarë po defteris? Dy zgjedhje me shumë finesë. Besoj e pa dhe publikun si reagoj. Dhe mos harro që s'është kollaj në dy balada deri diku të reagoj publiku në një formë tillë. Po janë vërtet materiale shpirti. Agnesa zbërtheu shumë mirë materialin. Thjesht ishte pak sa inekzistente në notat poshtë. Megjithatë besoj edhe mund të justifikohen për vetë faktin që kënga flet e dehur jam dhe është esëll, je esëll? Esëll. Por si do qoftë, Adriani tek unë dha më te për emocion. Rath par njërë, jam e lumtur që i dëgjoj duke kënduar Shqip, të dy këngëtarët. Agnesa ka një zë shumë të bukur, ka një teknik të përsosur, kurse nga anë tjetër, Ardiani ndoshta nuk e ka përgatitjen teknike që ka Agnesa, por emocionin ndonjëherë arrin ta mbysë si anën teknike të dikujt. Alma, takon ty, fillimisht duam komentin tënë, sepse përderisa zgjodhe të vësh përpara Ardianën me Agnesën, do të thotë se kanë ca pikat përbashkë këta o ku diun. I falemderoj shumë mënyrën se si kanë kënduar. Agnesi e ka këndu do me thonë me elementet muzikës jazz, pa çka se nuk ka bërë ca gjërat të cilat unë i kam thonë në prova, sepse unë mundohem këtyre grupit tim që përpos shprejeve teknike muzikore t'u jap edhe ato emocionale shpirtrore, po edhe ato e kanë deri një mas. Një proverb thot, mësusi ta hap derën, po mrenda dush më u fut vetë. Dhe kjo është ajo që dut këta me bë tashti karqi me e. Unë e kam shumë të vështirë ta bëj një gjë të tillë, kështu që më duhet të kthehem të flas me Landin. Me të duket Alma Bektashi ka gati një vendim pasi është konsultuar me asistentin e saj Merland Kademin. Vetëm njërin mund të marrë me vedrën e live, a do tjetë Agnesa apo do tjetë Ardiani. Zgjedhja është Alma Bektashi për ty. Unë vazhdoj me Agnesin. Agnesa, vazhdoj të jetë kjesë të vojës. Agnesa do tjetë me ne dhe live. Nuk e pritja të jam fituese e aksaj së videove.